Mirëmëngjes i të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 9 në radio-televizionin publik të Kosovës. Partia Social-Demokrate ka thirrur proteste cila do të mbahet sot nga ora 14 në sheshin kryesor të Prishtinës kundër shtrëntimit të rrymës. Kryetari i PSD-s Dardan Molliçaj në një adresim para mediave ka thënë se protesta do të jetë paqësore, por se priten edhe aksione kundër propozimit të ZRE-s për shtrëntim të energjisë elektrike. Ndërkohë partitë opozitare brenda parlamentit, PDK-ja, LDK-ja e AK-ja nuk do të marrin pjesë në protestë, por kanë deklaruar se e mbështesin atë. Molliçaj ju ka bërë thirrje edhe njëherë partive opozitare t'i bashkojnë protestës së sotme. Departamenti Amerikan i Shtetit i ka bërë tashmë të qarta kërkesat që kanë ndaj Kosovës së Serbisë sa i përket dialogut mes dy vendeve. Kërkesë e tyre është që Kosova e Serbia të arrijë në mënyrë urgjente një marrëveshje finale. Pikrisht për këtë ambasadori Amerikan Jeffrey Hovenier ka paralajmëruar se të hënën në vendin tonë do të qëndrojë për vizitë zyrtare përfaqësuesi special i Departamentit të Shtetit Gabriel Escobar. Ambasadori Amerikan ka shkruar se Escobar do të qëndrojë në Prishtinë pikrisht për t'i rikthyer në tavolinën e bisedimeve liderët e Kosovës dhe të Serbisë. Bashkë me përfaqësuesin special të Departamentit Amerikan Escobar, Kosovën do t'a vizitojë edhe përfaqësuesi special i Bashkimit Evropian për Dialogun Miroslav Lajçak. E analistët politik, interesimin e shtuar të Amerikanve e shohin si piknisje të re që dialogu Kosovë-Serbi të ketë një epilog sa më të shpejt me njohje të ndërsjellë. Emisari speciali Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak, përmes një shkrimi në llogarinë e tij në Twitter, ka njoftuar se delegacionet e Kosovës dhe Serbisë kanë mbajtur në Bruksel takimin e katërt të grupeve punuese rreth çështjes së targave. Diskutimet e sollën më shumë qetësi në lidhje me opsionet dhe rezultatet e mundshme. I inkurajoi palët të vazhdojnë të punojnë për opsionet në funksion të afrimit të afatit, ka shkruar Lajçak. Edicionin e vazhdojmë informacione për situatën pandemike, cila vazhdojnë të jetë rëndë. Vetëm brenda 24 orve janë shënuar 4 raste të vdekjes si pasoj COVID-19 dhe janë regjistruar 3.617 raste të reja. Nga testimi i 13.928 të dyshuarve për koronavirus. Ministria e Shëndetësisë bazuar në të dhënat e Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike ka njoftuar se numri i rasteve aktive në vendin tonë ka arritur në 31.021. Ndërkohë, Instituti Kombëtar i Shëndetësisë ka paralajmëruar se situata me COVID-19 mund të përketësohet edhe më shumë gjatë ditëve në vijim. Sa i përket vaksinimit, me të dy dozat e vaksinës anti-COVID, janë vaksinuar mbi 800.000 qytetarë dhe me dozën e tretë dhe përforcuese janë 72.212 persona të vaksinuar. E sot do të hapët edhe një qendër testimi për COVID-19 në komunën e Prishtinës. Qendra mjekësisë familjare në rrugën Gjemali Bishi është qendra e cila nga sot do të ofrojë shërbimin e testimit për COVID-19. Shërbimi do të ofrohet çdo ditë, duke filluar nga ora 8 e mëngjesit deri në orën 16:00. Do të flasim tani për një sukses të sportistës son Distria Krasniqi, e cila ka rëmbyer medaljen e artë në Grand Prix Almada të Portugalisë. Krasniqi triumfoi me ipon duke mposhtur në finale kroatën Ana Victoria Puliz. Në kuadër të kategorisë deri në 52 kg, Distria në gjysmë finale mposhti gjudisten nga Portugalia Joana Diogo, pasi kjo e fundit në raundin e dytë mposhti gjudisten kosovare Erza Muminovic. E për suksesin e Distria Krasniqit ka reaguar presidentja vendit Vjosa Osmani. Përmes një shkrimi në profilin e saj në Facebook, Osmani ka thënë se Distria është krenaria shtetit tonë. Disi jonë, fitoj medaljen e artë Grand Prix të Portugalisë. Krenare që sportistët tanë vazhdimisht po demonstrojnë formë fantastike në gara ndërkombëtare duke nderuar vetën dhe shtetin. Distria është fytyra e shtetit tonë, ajo është nderi dhe krenaria, ka shkruar presidentja Osmani.
Ndërko, presidenti Osmani ka pritur ekipin olimpik të Kosovës që do të përfaqësoj vendin tonë në lojrat olimpike dimrore Pekini 2022. Me këtë rast, presidenti Osmani ka dorëzuar kapitenit të këti ekipi Flamurin e Republikës. Edhe pse Kina nuk e ka njohur ende pavarësinë e Kosovës, flamuri vendit tonë do të valoj krahas shteteve të tjera. Të nderuar shikues, ndoqët lajmet në RTK, bashkë me ekipin realizues, ju falenderojmë për kohën që ndatë me ne. Miru pafshim.